presidenti Joe Biden dhe nën presidentja Kamala Harris u thënë këtë javë në mbarë vendin për promovuar paketën stimuluese ekonomike për 1.9 trilion dollarësh që ai nën shkroi në, në ligj javën e kaluar, e reklamuar si një nga masat më gjithpërfshirëse kundër varfërisë në dekada. Paketa përfshin 1400 dollar pagesa stimuluese për shumë Amerikanë, një zbritje të re taksash prej 3600 dollarësh për prindrit për çdo fëmijë. Asnjë republikan nuk e mbështeti ligjin, duke argumentuar se shuma ishte tepër e madhe dhe e papërcaktuar. Republikanët sure... duan të sigurohen që njerëzit të marrin vaksinën, fëmijët të kthehen në shkolla, amerikanët të kthehen në punë. Ne nuk do të bashkohemi me demokratët ndërsa ata përpiqen të shfrytëzojnë krizën. Demokratët vë në dukje sondajët e, e fundë që tregojnë se shumica Amerikanëve e mbështesin paketën. Një sondaj nga CNN i përshëmullë tregojnë se 61% e të anketuarve e mbështesin dimen e letësimin. Kryetarja dhomës përfajsuesve Nancy Pelosi tha se mungesa e mbështetjes e Republikanëve është vetëm në Washington. Jeni të sigur se të gjitha shtetet dhe komunitetet e tyre do të përfitojnë nga kjo ndim dhe Amerikanët nuk do të ankoan për të. në Washington po debatojt për mënyrën e tajtimi të një fluksit të ri imigrantësh në kufirin një gorë të shtetetve të bashkuara. Situata ka bërë që palët në Washington të fajsojnë njëra tjetërën me disa republikanë që thonë se zhbërja nga presidenti Biden e politikave të zbatuar nga ish presidenti Trump për imigracionin janë shkaktar për këtë fluks edhe demokratët argumentojnë se ishin politikat e Trumpit ato që kryuan situatën sot.